Ndër 20 firmëtarët e pavarësisë, vetëm Murteza Dibra i ka ende gjallë fëmijët. Takojmë djalin e tij Fatmir Dibrën. Murteza Dibra, një mjek i shquar që kishte studiuar në Istanbul, nuk jetoi gjatë. Ai vdiq në moshën 59 vjeçare. Veprimtaria e tij si patriot për gjuhën shqipe, internimi nga serbët pas shpalljes së pavarësisë dhe puna si mjek patën kosto të rënd për shëndetin, thot i biri, Fatmiri. Babai e la 6 vjeç, ndërsa kujtimet se si u themelua pavarësia i dëgjonte shpesh nga nëna e tij. Ai në fakt ka studiuar në Istanbul për teologji dhe më vonë në Universitetin Francez për mjekësi. Nën e bije si duhet ndërkohë të rriste 7 fëmijë vetme, dhe nëse duam të dim se cila ka qenë mbështetja e shtetit, Fatmiri pohon me trishtim se të gjitha familjet e firmëtarve të pavarësisë janë lënë në hije. Djali i Murteza Dibrës, firmëtari të pavarësisë, pohon se në periudhën e diktaturës 28 nëntori festohej në mënyrë të zbet dhe nuk ishte ndonjë ndërim të veçantë për firmëtarët. I vajta sekretar të përgjithshëm të frontit atëherë i thashën, unë jam djali i firmëtarit, i thashën. Dhe nëna e një firmëtarit është e vetme që është gjallë, i thashën, si ka mundësi që mos ftohet në këtë festën e pavarësisë. Dhe në fakt mori pjesë në festimet e 70 vjetorit të pavarësisë ishte atëherë. Fatmiri rrëfen një kujtim nga fëmijëria, kur u ftua në festën e vitit të ri në rezidencën mbretërore. Erdhi ai punoj si bashkista, zgjidhni një nga fëmijët që të festoj festën në vitit të ri bashkë me familjen e Ahmet Zogut. Më zgjodhen mua, shkova unë atje, u veshë dhe me këmirë, more një palë pantalona të vlajt, një këmisht të një shokut aty pranë, vetëm qarapët i kisha patur të grisura, me gjithët e shkova në salë, ishte një ajo pema e vitit të ri, e madhe, zbukuruar, ne ishte hera parë që shifshim një pemë të tilë, edhe në afrot, hajde në këtu edhe, Geraldina merë një palqarap se mi pa që i kisha të grisur, edhe mi dhamu ata. Fatmir Dibra pohon se pensioni patriotik që jepte Ahmet Zogu ishte me vlerë, ndërsa kur erdi pushteti komunist në fuqi, pensioni patriotik ishte aq i vogël sa vëllezrit e ti detyroheshin të punonin si qirak për të sfiduar varfërin. Vërtet ishte patriotik, por ishte një rogë e vogël ajo, në krahasim me tre Napoleona Flori, a ishte 10 fishë më pak se sa atëre.